zonjën Meta, pjesë debatit e një shumë mirë procesin zgjedhore edhe fazën para përgatitore dhe duat të pyes si keni parë përgatitjet e zgjedhjeve kësaj radhe. Ishin papriture, janë zgjedhjet pjeshme dhe KQZ-ja ka kaq kohë fizike në dispozicion për të marrë administrativisht me to. Faleminderit Alba, natyrisht që kur flasim për nocionin e proceseve zgjedhore në Shqipëri, është një dëshirë shumë e madhe për të parë që çfarë do të cilin të re këto zgjedhje. Zgjedhjet e 6 marsit, unë kam thënë dhe herë tjetër, ishin zgjedhjet të cilat data e dekretimit të 6 marsit ishte në fakt mbas një periudhe relaksi për të gjithë, jo vetëm për partitë politike, por edhe për institucionin, meqense neve sapo kemi lënë zgjedhjet e 25 prillit. Megjithatë tani kemi fakt dhe natyrisht që vlen të thuhet dhe është shumë e rëndësishme që zgjedhjet e 6 marsit duhet të jenë zgjedhje model, zgjedhje të cilat ose një proces zgjedhor i cili do t'japi një mesazh shumë pozitiv që më në fund në Shqipëri zgjedhjet nuk ka rëndësi janë në 6 bashki apo në 60 bashki. Standardi i zgjedhjeve është shumë i rëndësishëm dhe mendoj që partitë politike pamërsisht relaksit dhe pamërsisht surprizës së 6 marsit si datë dekretuar duhet të mbledhin të gjithë forcat për të treguar që përgjegjshmëria është maksimale dhe funksionimi i demokracisë në procese zgjedhore duhet të jetë prezent. Për sa i përket pyetjes që juve bët që ai institucioni që menaxhon dhe mirë administron votën e shqiptarëve, siç është Komisioni Qendror i Zgjedhjeve apo roli i kryekomisionerit në këtë institucion, e kemi parë dhe edhe e kemi thënë dhe e kemi nënbizuar që KQZ-ja është mësuar me sfida të tilla për sa i përket nocionit kohor. Dhe ndoshta edhe zgjedhjet e 25 prillit që neve sapo lam ishin në këtë lloj presioni të afateve ligjore edhe të kohës dhe besoj që kanë treguar një model të mirë dhe një dëshirë dhe një vullnet fuqi plot për të shteruar të gjithë fuqitë e tyre që procesi zgjedhor të jetë në performancën e duhur. Shpresoj të thotë nga ana menaxheriale KQZ-ja nuk e ka një sfidë, po e ka një eksperiencë e zauruar të cilën ja ka dalë. Po, dhe edhe e kemi dhe të treguar. Megjithatë, unë dua një këshill ndoshta miqësore ose shumë qytetare që t'i shkoj kryekomisionerit, por dhe komplet si thua strukturave të tjera të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, që kur vjen puna në këto afate, pavarësisht se i kemi të sforcuara edhe jo të zakonshme, siç i përmban kodi zgjedhor për hir të situatës së emergjencës, do desha shumë që këtë radhë vetë kryekomisioneri, po dhe gjithë KQZ-ja dhe gjithë administrata të mos merret shumë me dëshirën dhe me hënën e partive politike, por fakti që ka dalë shumë mirë edhe shumë në kohë pjesa që oferta që KQZ-ja ka dhënë që bashkia e Vorës do të ketë një lloj numrimi edhe përdorimi i teknologjisë do të jetë prezente ashtu si kundër ishte njësia 40 në Tiranë. Edhe nuk kemi parë ndoshta ndonjë përgjigje zyrtare nga apo një koment zyrtar nga partitë politike dhe dua që KQZ-ja këtë radhë mos t'i lërë ko pa fund, le të themi, këtyre partive politike, sepse nuk ka më vlerë, është një gjë e provuar, është një gjë që e dakordsuar nga palët politike, dhe kështu që kryekomisioneri duhet ja u marrë këtë përgjigje sa më shpejt jetë e mundur, që mos vim në atë diskutimin. Po, për këtë do të marrim një shëndrim vetëm pas pak nga Zoti Seli Bashi, megjithatë unë dua t'ju pyes, duke ja dhënë këtë konsulencë, keni parë një lloj predispozite të KQZ-s ose kryekomisionerit për të treguar tolerant ose për të parë siç thatë ju hënën e subjekteve politike jo, apo ka qenë një marrëdhënie korrekte? Absolutisht, unë edhe personalisht e kam diskutuar vetë me Zotin Seli Bashi dhe natyrisht unë e mirë kuptoj të gjithë dëshirën e mirë që kryekomisioneri apo struktura e KQZ-s në tërsinë e vet dëshiron që procesi i zgjedhjeve dhe i menaxhimit të zgjedhjeve të jetë me aktor të barabartë dhe duhen pyetur të gjithë aktorët. Dhe shumë mirë ne e dim që subjektet zgjedhore janë aktorët themelorë, sepse ata janë pjesa që do t'i futen garës, edhe kanë gjithë përgjegjësinë e plot për ta provuar këtë lloj përgjegjësie në garë. Do të thoni që këta janë aktor problematik edhe tekanjos? Por patjetër ne kemi parë që duke pasur një mungesë të përgjegjshmërisë së tyre politike, nuk duhet t'ja u krijojmë këtë lloj komoditeti të tepruar, le të themi, që kur institucioni i cili partitë politike e din shumë mirë është KQZ-ja dhe ka sjell ofertën në teren, duhet të reagojnë institucionalisht në kohën e dur dhe jo ta mbajnë peng, si thua, procesin dhe ndoshta edhe
nuk po them krye komisionerin, por politikat e vendimarjes së krye komisionerit, për t'i spostuar gjërat në kohë dhe për t'i justifikuar për mangësit dhe mungesën e përgjegjësisë që ata kanë si parti politike në gjithë procesin zgjedhor.